Në zjedhët lokale në Ulcin nuk ka fituës, kjo është verdikti zjedhëzve në komunën më shumis shqiptare në Maltezi. Nga rezultatet para prakë rezultën se nga 20.392 zjedhës të, të regjistruar kanë marrë pjes 11.634 ose 50.15%, të cilët kanë zjedhë për bërën një këshidhë të rritë komunës e cilët do zjedhë kryetari në rritë komunës. Por si pas rezultateve, do duhet një koalicion pas zjedhërë për të formuar për e ri në qytetin bregdetartë 18 këshiltar. Partia Demokratike e Socializve e presidentit Milo Gjukanoviç në koalicion me Partinë Bosniake kanë marrë 2170 vota ose 6 mandate në këshill. Koalicioni mes Unionit Demokratik të Shqiptarëve dhe Lidhja Demokratike në Maltëzi kanë qenë befasia zgjedhjeve duke arritur të marrë 1971 vota ose 6 mandate këshilltarësh. Forca Re Demokratike e Gencin Imanbegut ka pasur ulje të votuesve duke marrë 1655 vota ose 5 këshilltar, ndërsa Demokratët e Malitëzit të ish parlamentarit Aleksa Beçić 837 vota ose 2 mandate këshilltarësh. Kshil i, i komunës Ulqinit përbëhet nga 33 qytetar, ndërsa për formimin e qeverisë lokale duhen 17 këshilltar për të formuar shumicën.